Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë MC në ekonomi. Ditën e sotme do të flasim për çregjistrimin e biznesit, i cili është ndonjëherë një proces po aq i rëndësishëm sa edhe regjistrimi i tij. Por në vendin ton rezulton një sfidë më vete. Mira kërkesa për çregjistrim zvarriten apo rrëzohen çdo vit nga autoritetet përkatëse, duke krijuar jo pak probleme për bizneset e interesuara. Do të jetë kjo tema e emisionit të sotëm, do ta shtjellojmë me zotin Iglize Pishta. Përshëndetje dhe faleminderit që kam në studio. Kam Pano Sokon, Pano, ju përshëndes dhe faleminderit që kam në studio. Gjithashtu dhe zotin Altin Sulejmani, ekspert kontabil. Përshëndetje që ju kam në studio. Zotin Zepishta, po e nisim së bashku për të pare dhe disa shifra. Rezulton se numri total i bizneseve të çregjistruara deri në fund të 2023-shit është 69.600. Përse bizneseve u intereson një procedurë elastike çregjistrimi? Momentalisht, procedura e çregjistrimit, e cila kryet në përmjet e Albanias, është elastike. Nuk është problemi që nuk është procedura. Procedura është e thjesht, hyn, aplikon për çregjistrim, edhe në një farë mënyre ti e ke mbyllur si proces. Çfarë vonon? Problemi është pastaj detyrimet dhe administrata tatimore e cila ka një procedurë më vete, verifikimesh, kontrollesh, lajmërimesh. Kjo është ajo që e vonon edhe e komplikon çik më shumë situatën për pjesën e çregjistrimit. Po thjesht biznesi individi si proces e ka shumë thjesht. Hyn në Albania, kërkon aplikimin për çregjistrim, e aplikon edhe mbaroi. Aty mbaron detyrimi ligjor i biznesit si kërkes për çregjistrim. Pastaj pjesa tjetër hyn administrata tatimore me kontrollet e situatës së bizneseve, me borxhe që ka apo nuk ka, me verifikimet në terren. Në shumë herë ato e marrin sipas riskut që është aktiv akoma i biznes, në një farë mënyrë ka mashtruar apo vërtet ka kërkuar çregjistrimin. Kjo pastaj është një procedurë më vete që duhet të jenë të kujdesshëm nga administrata tatimore apo e shtyn çregjistrimin e biznesit, le të themi, në një kalvar të gjatë ku në fakt duke e parë një numër kaq të madh regjistrimesh edhe akoma më shumë çregjistrimesh, edhe duke qenë një procedurë e tillë e cila administrata tatimore e ka për detyrë të veten të hetojë dhe të kontrollojë, të verifikojë. Unë po them që ajo në farë mënyre nuk i ka kapacitetet e duhura për të ndjekur hapasapi këtë procedurë. Prandaj edhe lindin këto problematika edhe vonesa shumë herë, ndërkohë në QGB, ne nga ka ndodhë shumë herë, në QGB rezulton i çregjistruar, ndërkohë në e-filling, në tatime, je akoma aktiv. Edhe kjo ka i qikë mos përputhje, nuk shkon kjo situatë. Ti e ke përmbush detyrimin ligjor që të paguash gjithë detyrimet e duhura ndaj shtetit, ndërkohë në sistemin tatimor vazhdon akoma të jesh aktiv për procedurat që vetë tatimet në përmjet kontrolit hetimor dhe kontrolit të terenit nuk i mbyllin në kohë ato detyrimet dhe kontrolit të tyre, dhe kjo ngel e pezull, se më thënë, e hapur. E kuptoj. Pano, pse zgjasin kaq shumë tatimet të regjistrimin e bizneseve? Jam për dy arsye. Para njëherë, sepse normalisht procesi i regjistrimit ka një nivel risku të caktuar. Në një pjesë të mirë të rasteve, si kundër edhe janë evidentuar së fundmi, disa prej tyre nga prokuroria, kryesisht, skema e regjistrimit dhe çregjistrimit të kompanive është një skemë që përdoret gjerësisht kur vjen puna për evazionin fiskal në skema të organizuara të evazionit fiskal apo edhe skema të tjera të cilat përfshin pasurinë e parave apo skema të tjera përfitimi të drejtë. Çka do të thotë që procesi, pjesa e çregjistrimit, procesi i çregjistrimit ka një alarm të kuq tek organet tatimore. Pra ngre një alarm të kuq të organet tatimore. Normalisht jeta një biznesi duhet të jetë normale, pra për sa kohë që jeta e biznesit është normale, numri i çregjistrimeve dhe numri i regjistrimeve do të jenë, le të themi, pothuajse të balancuara. Kur ka fluks të madh çregjistrimesh, pastaj ky është një moment që administrata tatimore ngre pak nivelin e alarmit për shkak të faktit se një pjesë e mirë e skemave, siç e thashë pak më përpara, përdorin një metodë e cila kalon nëpërmjet çregjistrimit të një kompanie për të shuar pastaj më pas detyrimet. Por thën kjo,
Ne kemi parë që skemat e tilla, do të thënë bonesat e tilla që bëhen në momentin e çregjistrimit të kompanive, në pjesën më të mirë të rasteve kur kemi të bëjmë me një vendim të shëndetshëm të kompanisë për të çregjistruar, sepse ato janë interesa biznesi, interesa tregtare, janë interesa njerëzish, të cilët duan të regjistrohen, duan ta çregjistrojnë prish ortakëri, dikush tjetër prish biznes, dikush tjetër nuk ka më nevojë për ta mbajtur atë kompani, dikush tjetër falimenton etj. Etj. Janë disa arsye sepse njerëzit vendosin që të çregjistrojnë bizneset. Drejtoria e tatimeve, kryesisht drejtoria e tatimeve, është një hap mbrapa kur vjen puna në krahasim me shpejtësinë e kërkuar që do ky proces. Dhe ka pasur raste të tilla që ka zgjatur dhe me vite procesi i çregjistrimit të një biznesi. Mund zgjasi edhe 3 dhe 4 vjet. Un kam njoft një person personalisht e njoft, i cili u desh 4 vjet për të çregjistruar biznesin. Madje mund të jep dhe një rast që kishte një pikë lotoje, pa kishte hapur një pikë lotoje, pasi ishin mbyllur, ndërkohë ishin mbyllur me ligj. Ai normalisht e kishte bërë kërkesën për çregjistrim, ishte dalë pezullim, ishte pezulluar dhe kishte bërë kërkesën për çregjistrim dhe pas 4 vitesh që baset ishin mbyllur, ai vazhdonte akoma ta kishte. Çfarë probleme shi sjell një personi, le të themi fakti që nuk i çregjistrohet biznesi? Po, shiko, në momentin që ti kërkon që të çregjistrosh biznesin, do që të heqësh qafë barrën që të lind nga pasja e biznesit se kush barra që lind nga pasja e biznesit është detyrimet fiskale. Këtë janë. Pra, nëse ti ke një NIPT aktiv, drejtoria e tatimeve do vazhdoj të dërgoj njoftimet fiskale. Bashkia e Tiranës do të vazhdoj të dërgoj ngarkesën fiskale gjithashtu. Pra, për sa kohë që ti e ke aktiv, detyrimet vazhdojnë të rriten. Pra, ti vazhdon të vinë detyrimet. Por dhe normalisht të gjithë do duan që të heqin qafe një biznes në sensin që të heqin qafe detyrimet që lind nga pasja e një biznesi. Kjo është arsyeja kryesore se pse është e rëndësishme që çregjistrimi të bëhet në kohë në sa më shpejt, sepse sa më shumë kalon kohë, nëse ikën edhe një muaj, u ngarkove edhe një muaj fiskalisht. Iku edhe një muaj tjetër dhe një muaj tjetër. Iku një vit, u ngarkove edhe një vit tjetër fiskalisht. Kështu që e gjitha kjo ka të bëjë me koston që përfaqëson gjithë procesi. Në momentin që ti ekziston, ti je regjistruar, tatimet vazhdojnë të ngarkojnë fiskalisht, bashkia vazhdon të ngarkojë fiskalisht, kështu që prandaj duhet të sa më shpejt ky si proces. Zoti Sulejmani, kemi nga shifrat që kemi mundur të nxjerrim, kemi kërkesa të larta nga personat juridik për çregjistrim. Ka një shpjegim për këtë? Tani, në rimar pak nga jo që tha Pano, arsyet për cilën një kompani kërkon se regjistrohet janë të ndryshme. Më normalja është, masi e ka kryer objektivin, masi ka kryer misionin, do më dhe ka plotësuar ato që ka qenë objekti aktivitetit, dhe vendos ortakët më njërë spontane, vendosin që, po themi, të mbyllin shoqërinë. Në fakt, kjo është një rast i rrallë, sepse arsyet për mendimin tim, që në Shqipëri, kemi një fluks kaq të madh të kërkesave. Kemi edhe një vonesë kaq të madh të vone. Është janë pikërisht arsyet për cilën janë hapur këto shoqëri. Kemi numër shoqërisht të hapura apo stafat për emigrimin e ligjshëm, po themi. Po është numër shumë i madh. Domethënë për të parë Shqipëria është parë si një lloj trampoline destinacioni për shkuar më pas në Europë, pra si një hap i parë nga Europa lindore e gjitha, po edhe nga pjesa e Azis vogël, i kemi dëndur vinë, hapin kompaninë, sa dikush i këshillon, hapin shoqëri një SHPK, regjistrohen sa për ato bëhet ato regjistrimet e para, nuk presin asnjë faturë, nuk bëjnë aktivitet, thjesht shkojnë dërzojnë dokumentacionin për të hapë. Ky është një nga tipologjitë, tipologjia tjetër mund të jetë që ka një skem evazioni të menduar mirë, duan jo me një kompani si çdo ishte rreta normale, por na duan ja 4, ja 5. Vazhdojmë, tjetër arsye e hapjes kompanive ka qenë edhe ajo rendja, ajo ai nxitimi ose domethënë ose po themi përgjigje e nevojës për kursyer. Ne kemi pasur një legjislacion tatimor i cili në rast se ti copëzoje faturimin në disa biznese, ti me siguri jo nuk ose përfitoje, ti përfitoje domethënë përfitimi jot ishte maksimal, ishte 100%, ti paguje 0. Kështu që për këtë arsye edhe pa i ditur efektet, domethënë që të hapësh një person juridik do të thotë të hapësh një krijesë juridike të re. Nuk është thjesht, domethënë një njësi që lëshon faturat, nuk është thjesht njësi ekonomike, është njësi juridike, domethënë me aftësi juridike të plot. Nga përsa i takon përgjegjësitë, jo vetëm si tatim pagues, por e kam fjalën si shoqëri tregtare. E te kalon edhe pjesën tatimore. Tani me siguri janë kujtuar, domethënë me siguri ka ardhur dita që qoftë për, si që po shikot, për menimin tim, do më dhënë,
gjithë kjo fushat, spakut, arrestimet, korrupsioni, ka bërë të reqin remat në barkë ato që ishin bërë gati për me bëdi sali gjërash, jam i sigur për këta. E dyta, i gjithë kjo valë migracioni e kontroluar nga vëndet e Europës, jo vetëm Europës lindore, po si të qoftë, sidomos ato të Afrikës apo Azis, kanë pasu këtë si instrument, hapin e shoqërive, që e kanë pasu për objektiv, që e kanë knaqë në 2-3 muaj, që tani e kanë kolaj, hapim klap, dhe më thënë, me ajë sa njoftë tregun shqiptar, që regjistrimi kompanis, jo kalimin e gjendin pasive, po që regjistrimi shoqërive është një proces që zgjat mesatarisht nga 6 muaj dhe një vit, apo edhe një vit e diçka, po është një proces shumë delikat, nuk është një gjë, do më thënë, aqë kollajshme edhe për ne, për interesin publik. Qëfar e bën delikat? Po e bën delikat, sepse një shoqëri manë për brënda saj, edhe detyrime ndaj punojësish, edhe ndaj njerëzish, detyrime ndaj punë, ka kontrata me punojës. Një kompani mbanë në hambarin e saj, aktivet, edhe aktivet janë, mund tjenë toka, terene, ndërtesa, makineri, pajisje, të drejta, licenca, patenta, ka kredit, ka të drejta për të aktuar akoma nga palë të treta, ka palë që kanë detyrime ndaj kësaj shoqërie dhe nuk, do më thënë, duhet kemi shumë kujdes për parë sa ta fikim, për parë sa ta shuajmë një entitet juridik në rasë dikush tjetër ka të drejta kundrejt këti. Kështu që është ajo që quhet njoftimi kreditorve, i pari, i dyti. Ka një procedurë që është normale për të bë, po, do të ashtu si kurse tha kolegu, tatimet jo gjithmonë janë gati, në fakt, për t'ju përgjigjë gjithë tyre kërkesave, edhe në fakt, do të ligje parashikon edhe mos përgjigje nga anë e tatimeve. Në këtë rast nuk do i bëja shumë, do të nuk do i bëja me faja skënd, për mendimin tim, po, është një fluks që tregon një anomali të tregut shqiptar. Pra, si sot pa pritur, pa pandeho, me fjallu kujtuan, se po flasin për së regjistrime, jo për pasiv, jo për kalimin e regjistrin pasiv. Për regjistrin pasiv, pasaj mundet kem diçka për thëmë, që kurse e kanë lidhur kalimin në statusin pasiv, drejt për drejt për pagesën e detyrime, pra ti nuk e bën dot pasiv, ti nuk ndërpret dot barën fiskale që të vazhdoj të të peshoj akoma pas lyra të vjetrat, e ka bërt pa mundet të kalosh status pasiv. Do më të kështë janë gjithë të kërkesa që bëhen edhe që KB-ja me drejt bazuar në ligj, pastaj a është i përshtatshëm apo jo ligji, nuk e di. Mendoj që më e pakta duhet parë, do të duhet moderuar, që mundet mos ta bësh në status pasiv për gjithë efektet juridike, po sa i takon efekteve fiskale, duhet ta bësh të mundet të kalosh në status pasiv, që mos ta rëndosh me detyrime për te një person juridik i cili s'ka fuqi të paguaj. E kuptoj. Ligji tregtar në Itali dihet që është mërsi shumë i fort. Kanë po të njëtet procedura dhe italianët, i zgjat ka që shumë procedura, apo e kanë shumë më të thjeshtë? Marë një vënd përëndimit, po themi një dritare në përëndimit. Po, nuk e një fëmirë në thësi ligjin italian, po besoj që edhe ligjet tona janë të përafruar me ligjet e bashkimit europian. Ato i kanë gjërat më të kontroluara në aspektin fiskale dhe të kontroleve, nuk kanë këto loj problematike që ka Shqipëria me hapjet, me mbylljet, me këto gjithë problemet që neve asim prej shumë dhe shumë vitesh. Ato mund të akenë më të letë nga ana procedurale dhe administrative për të ndjekë procedurat e mbylljes dhe të likuidimit. Besoj që në asim vend si ke neve nuk ndodhë në një vend tjetër këto problematike që hasim neve. Këto loj luhati është ka shumë hapje dhe mbyllje. Anomali të tregu e cilë sezën Sulejmani? Po, është drejt, anomali të tregu të shë. Pas te ka fillu këj procesi edhe me ndryshimet ligjore se e përmëndu i kolegu për para në diku 3 vjetësh, 2 vjetësh i cili ndryshoj procedurat e vëmore që aji nuk të lente të prezëlloj aktivitetin pa shlujer detyrimet e vëmore, dikur në para ka që ndryshë, në momenti që ti e kërkojshë, ngrinin gjithë detyrimet pasarse edhe ti vazhdojmë ato dyrime që ke. Kjo ka sjellë problematika. Shumë aktivitete që sot kërkojnë se ti nuk mund pa tjetër duhet këthejet ajo. Sepse një moment që ti je në vështirësi ekonomike, ti s'mund kërkosh vetë një pezullim edhe të ndjesh një rrug tjetër për një gafat kohor 2-3 muaj, një vit nuk ka rëndësi dhe mas kësaj ti të aktivizosh i reaktivizosh për sëri aktivitetin. Edhe janë detyruar bizneset të në mënyrë që mos me ecin detyrimet më mirë kërkoj që regjistrim.
Edhe shme, sepse regjistrimi ndërpret detyrimet e më vonshë në moment. Ka, cili është dallimi midis pasivizimit dhe regjistrimit në aspektin juridik? Pasivizimit? Po. Pasivizimi kërkon një ndërpret aktivitetin, se më thonë, kërkon kalon pasiv, nuk dhe mund të shtrosh më aktivitet. Mas një kohë, në momentin e dytë ti e kërkon prapë aktivizimin. Edhe nuk ke nevojë të bësh asnjë procedurë tjetër. Ti është fillosh punën. Ndërsa në momentin që ti kërkon regjistrimin, ti nuk ke drejtë më ushtrosh aktivitet si as të riaktivizohesh. Si afate kohore, pasivizimi me regjistrimin. Sa pasivizimi, pasivizimi është një ditë. Një ditë, një ditë. Një ditë, regjistrimi është ai që zgjat. Regjistrimi me procedurë ka 30 ditë. Për procedura komplet ndryshme. Domethënë, jo, pasivizimi është një gjë që ndodh koreale. E kuptoj. Regjistrimi pastaj është. Por kemi edhe një proces tjetër pa në likuidimin. Kemi pasur në QGB 452 kërkesa për fillimin e këtij procesi gjatë vitit shkuar, 308 janë miratuar, 144 janë refuzuar. Do të janë dalëshim të ky lloj procesi, domethënë pasivizim, regjistrim, likuidim. Likuidimi ka të bëjë me kompanitë falimentuar. Kryesisht edhe me kompanitë që të cilat do të duhet të shpërbëhen për të shlyer detyrimet pas apo për të bërë gjithë për të ndarë gjithë detyrimet e drejtat që kanë në lidhje me arktimet apo me të drejtat e pagueshme që ka vetë kompania. Kështu që likuidimi në vetvete është një proces i cili normalisht do të duhet të kontrollojë njëherë, domethënë kush janë arsyet që kanë çuar në likuidimin e një kompanie. Që është një kompani për likuidim, normalisht duhet të kuptosh se pse ka ndodhur kjo gjë. Dhe normalisht unë besoj që pjesa kjo sasi e madhe e regjistrim e refuzimit të kërkesës për likuidim vjen edhe për shkak të faktit se jo gjithmonë likuidimi i kompanisë bëhet konform kërkesave ligjore që ka paraqitur që kërkon ligji për të bërë likuidimin e kompanisë. Kështu që janë të gjitha duke e njohur botën e biznesit, cilat mund të jenë disa arsye që mos shpeshti paraqesin për likuidim. Të kuptojmë, është falimentimi. Falimentimi. Falimentimi është kryesor. Pra falimentimi i kompanie normalisht do të doj që të shpërndajmë asetet. Pra ato që na kanë mbetur, ti shpërndajmë, ti marrin ca detyrimet, ca ti marrin ata debitorët tan, kreditorët tan, më fali, dhe pjesa tjetër pastaj të shpërndahet mes aksionerëve. Kjo është ajo që ndodh kryesisht me likuidimin. Po duhet pasu parasysh. Shiko, proceset të tilla të ndërprerjes së aktivitetit të biznesit normalisht nuk duhet të jenë procese të zakonshme, që ndodhin zakonisht. Sidomos në një ekonomi e cila pavarësisht të gjithë problematikës që si mund të kemi ne, është le të themi po përjeton një kohë lineare e curie. Çka do të thotë që, okay, nuk është një gjë e mrekullueshme, nuk është asnjë gjë, nuk është as feri as parajsa, më kupton? Pra, në momente të tilla kur ekonomia ecën në mënyrë lineare, arsyet për të cilat do duhet të mbyllësh një kompani, pavarësisht se kush është forma për cilën ti aplikon, do të ishin në shumë të forta dhe të ralla kryesisht, sepse nuk do të duhet të kishim kaq shumë kërkesa për mbyllje kompanisë. Ajo që ka vënë të gjithë në alert ka qenë fakti që këtu janë përdorur kompanitë, regjistrimet e kompanive për krijim skemash përfitimesh pa drejta. Si mund të jetë një skemë e tillë? Në çka? Një skemë e tillë, si për është ajo tre klasike, për shembull që ti hap një kompani, po, mbledh detyrime, po, e mbyll kompaninë dhe nuk paguajnë detyrimet. Pra, kjo është skema klasike. Ajo që ka ndodhur që në 1994, këto kanë qenë skemat e para, dhe me thënë që mbridhje të vëshën, nuk e paguajnë të vëshën, i kje kërësisje i kje dhe me të shin leket aty pa paguar. Kupton, ato kalonin në... Edhe të vëshëja që ti s'ke paguar, dikush tjetër ka marrë kredi për staj. Pa, po themi. Pra, dikush e ka tërheq, edhe shteti dhe temi humbet nga kjo aktivitet. E para, e dyta është pastaj, kemi skema të tila, përshumë, shumë nga kompanit që përmenden sot në të gjitha aferat, ato që poheton spaku, kryesisht, janë kompanit kryuara për një qëllim saktuar. Pra për të kryuar, kryohet, bën një faturë, merë ca lek, bën një transfer bankare, mbyllet. Vetëm për të gjë. Pra, ne kemi kompanit incenatore për cilat u akuzua Zoti Koka që është sot në qëllim, dhe skema ati ka qenë e qartë. Do me thënë, kryot një kompani, pret një faturë, konsulence apo nuk e di se çfarë, pret një faturë, merë ca lek, ato lekët në një llogari i transferon në një llogari tjetër bankare, lekët që merë nga kontraktori, le të themi që ka fituar tenderin, i transferon e pastaj mbyllet. E kuptoj. Por në QKB kemi pasur rreth
16.000 kërkesa ose saktësisht 15.878 Zoti Sulejmani për pezullim aktivitetit. Si njohësi tregut, çfarë i shtyn bizneset? Kjo mund të jetë më normale, domethënë pezullimi aktivitetit mund ndodhi edhe për ato biznese që punojnë kushtet e biznesit sezonal, po themi. Domethënë ai është i gjithë rivjera shqiptare, gjatë sezonit veror, hap ato aktivitetet e veta dhe pastaj domethënë nuk ka sens ta mbaj hapur gjatë dimrit. Po ashtu, mundet që një, do më thënë, një pengimi përkoshëm i kushteve edhe i faktorve produktiv, të të bëj që ti ta mbyllësh biznesin, por ke shpresë, pra mbyllet një kontrat, ose do më thënë, kushtet e tregut janë të tjera, ti në mënyrë përkoshme kërkon, do më thënë, të bësh një pauzë, kërkon të frenosh shpenzimet, por ama nuk është që ka nërën poshtë të gjitha kushtet e biznesit. Pra, kjo me siguri, do më thënë, është diçka shumë normale. Është shumë normale edhe për, do më thënë, edhe për arsye se kostot e mbajtjes hapur janë të tilla që të mjafton një komunikim i thjesht për ta bërë pasiv, më në 24 orësh edhe të bëhet pasive. Pastaj po prap një komunikim shumë i thjesht ta bën aktive. Edhe këtë gjë ti mund ta përsërisësh pas çdo limiti. Kështu që unë nuk do shikoja, do më thënë, një anomali tek ai numër kërkesash. Po ajo anomalia që the pak më herët. Kurse ke ajo që tha Pano pak më parë, do më thënë, unë mund të aplëcoja me diska që ju e nga smua, do më sa i takon likuidimit. Me drejt, Pano, tha që likuidimi edhe, do më thënë, i shkon për sinonim e fjalla falimentim. Sepse në fakt, likuidimi është një falimentimi kontroluar në thojza, do më thënë, është një falimentim, është një mbyllje në kushtet të pagesës, pra në kushtet të aftësisë paguese të subjektit. Kurse falimentimi është e njëta gjë vetëm se ti nuk je në gjendje të shlyesh detyrimet e tua. Tani, fakti që është pra ajo shifra që ju përmendët për kërkesat e refuzuara sa i takon, domethënë sa i takon likuidimin, për mua është një, domethënë një sinjal i mirë. Pra, që këtu, sidoqoftë, se nuk duhet ta shikojmë me gjithë kohën, domethënë si armiq të do të themi strukturës shtetërore ose të aparatit e tjerë e tjerë, domethënë ata bëjnë një funksion publik. Me gjithë defektet që ne i dim, kupton? Që ata bënë një funksion publik. Në këtë rast, mua në fakt më vjen mirë duke i njohë, do më tënë edhe ato marifetet që mund bën, ke këto kompani hapen, byllen, e ku ta di unë aq shpejt, bartin asete. Të plotësoj një rast, për shumë. Sot, asete me vlerë që ka sot, vlerë më të madhe, janë asete shtetërore. Ato, më falë, prona publike. Toka, atyre, atyre. Mua nuk më erdhi mirë kur pash Bashkinë e Tiranës, si kishte çuar për likuidim një kompani, që kishte hapur vetë para disa vitesh, dhe të them pse nuk më erdhi mirë, ku kontributor Bashkinë e Tiranës kishte qenë me pronë, me trua. Sepse mua më lindë dyshimi, që ajo kompani është krijuar, dhe po likuidohet, ndërkoj që trua dhe në tashme do të shpërndaj të tre aksionerët, sepse është bërë me dy aksionerët tjerë, po likuidohet, pikërisht për të le themi, përfituar truave për ndërtim. Pra, këto janë skema të cilat, kjo është një që solla unë, ka të bëjmë me kompaninë shtetërore, ka plot skema tjera private. Kuptoj. Që mund të përfitojnë nga likuidimi. Por, kjo është një nga rastet ku, prandaj drejtoria tatime do tjetë shumë e kujdesme në momentin që i shkon kërkesa për likuidim, për të parë dhe për të kuptuar, a kemi të bëjmë këtu me një proces normal likuidimi, ku dy ortak janë zënë me njëri tjetrin, apo tre ortak janë zënë me njëri, zbëhem do të me njëri tjetrin. Ne tani në kurs zbëhemi, vëlla, do ta mbyllim kompaninë. Do marrim çka këtu takojnë çka takojnë. Apo ka një skemë. Ne në fakt, domethënë, duke pas parësisht nivelin e krimit që kemi në shoqëri, krimin ekonomik e kemi shumë tulët. Domethënë, falimentimet ne i kemi pak. Edhe grindjet në gjykata, ne kemi më kollaj, domethënë, shikojmë dy të rinj që qellohen njëri me tjetrin, po jo dy biznesmen që shkojnë për të ndarë kuotat apo ose, do më thënë, fatmirësisht, do më thënë, nga kjo anë jemi në këtë pikë, do më thënë, e tjilë ka qenë kultura biznesit. Po jemi akoma, do më thënë, jemi akoma, të shi, kuptohemi, do më thënë, ato që gjuhën e popullit, gjuhën kollare, vazhden ka ndodhen gjithmonë, do më thënë, po nuk janë, po themi, krimi i të vëshës falso, i faturës falso, ke ne ka shifra më tulta se pjesë tjera të Europës. Pra ne nuk e kemi përdoj, qofë nga kultura e profesionistëve, qofë se nuk ka pas nevojë se kam bërë një... Apo qëfarë, nuk... Nise, ndoshta ka qenë me thjesht bërstjesht evazion edhe nuk ka pas nevojë, por po themi, nuk e kemë pas, është e kulturë, kjo është një lojë sofistikimi, kur ti tani shtetin nuk do më thjesht i fshiesh, por do në
Në nëpërmjet një dore tjetër, ta vjelësh, kupton, që të marrësh të vëshën, të marrësh të vjelësh me ligj, do të thotë. Kupton, do të thotë, jo më tim, jo më ta vjelësh pa ligj. Është sofistikim, do të thonë, do një lloj, tani në fakt me fiskalizimin është bëhe pa mundur dhe do flasë dhe do të regohen në për libra këto, do më thonë, do të regohen shumë në për filma, nuk është më e mundur. Do të thonë, do i kujtoj me mall ditët ku mund bëshin këto gjëra, por nuk bëhen më. Ajo që po thoja, do më thonë, është që duke pas parasysh që krimet janë kaq të mundshëm, do të thotë krimi ekonomik është kaq i mundshëm, me siguri që duhet edhe gjithë procesit i likuidimit, i regjistrimit, kanë një filtër që janë tatimet, që duhet të japin atë, domethënë duhet të japin okein, duhet të japin ula osën. E kjo le të vonoj. Edhe pse nga eksperjenca ime, ai dakord që të vonoj. Edhe ti pa nuk dakord që të vonoj. Jo, nuk kemi kohë dha shqia. Jo të vonojnë, le të themi me vite të tëra. Patjetër që procesi do të marrë verifikim sepse tatimet i duhet të kontrollojnë që janë 130.000 biznese për cilat do duan që të kenë informacion për para se të vendosin do ta mbyllin apo jo, se e para është çështja e detyrimeve. Pra, shlyerja e plotë detyrimeve. E dyta, të thash më pak më përpara dhe kjo është arsye sepse ngre dyshime, sepse sa herë që vjen mbyllja e një biznesi, ti gjykon kush janë arsyet. E kuptoj. A mos ndoshta kemi të bëjmë me skem? Ëh? Pra me skem, duhet të kontrollosh inventarin, ku ka inventar. Po. Për të pa, apo e ka deklaruar në rregull ai? Se ai po mbyll një bilanc tërë, më kupton? Ti duhet të bësh një mbyllje kontabël gjëra biznesit. Po mbyll kontabël, pastaj duhet të bësh një kontroll të plotë. Edhe tatimet të gjitha për edhe tatimet vetë prandot. Nuk i ka kapacitetet për të. Nuk i ka kapacitetet. Pra këto shifra që po flasim ne. Po. Tu s'ka kapacitetet. Drejtoria e tatimeve nuk ka kapacitetet sot. Është ajo që tha Zepishta pak më herët. Po, është problemi i madh sot. Do kthehemi për të folur më gjerësisht mbi këtë temë në pjesën e dytë. Ndalemi në një hapësirë reklamash. Rikthehemi në studio të nderuar televizionistë në këtë pjesë të dytë. Jam me zotin Zepishta, Pano Sokon dhe Altin Sulejmanin, po flasim sa i përket çregjistrimit të bizneseve, një sfidë për biznesin shqiptar. Zoti Zepishta, e thatë dhe pak më herët që ka një ngarkesë tek tatimet dhe ato vetë pranojnë, por në krahun tjetër e hedhin pak edhe fajin QKB-s. QKB-ja thotë kanë tatimet, për ta ndarë pak edhe për publikun, domethënë kjo hedhja e fajit që bëjnë tek njëra tjetra. Jo, ligji është i qartë. Për mua, QKB-ja në këtë rast është në pozicion më komod. Sepse të drejtën ose vizën finale përfitimtare e kanë tatimet. QKB-ja nuk mund të ndërmarr asnjë veprim pa marrë një okay nga administrata tatimore. Me përjashtim në rastin kur kalon 30 ditë. Momentin që kalon 30 ditë, administrata tatimore nuk reagon ndaj kërkesës që ka bërë subjektit të QKB-ja, atëherë QKB-ja automatikisht e kalon në status regjistruar. Unë kam pasur raste të tilla, megjithëse subjekti ka qenë me detyrime. QKB-ja ka regjistruar, si duke në tejkalim të afateve të regjistrimit rreditore, edhe aty subjekti i mbeti detyrimi në sistem. Do të thonë, regjistrimi nuk do të thotë që automatikisht ti ke, po themi, shpëtuar në një farë mënyrë nga detyrimet që ke, sepse mund ndodhen edhe gabime të tilla në administratat tatimore. Edhe kjo që sapo thatë është anomali e madhe, domethënë kjo që sapo thatë është anomali e madhe, në fakt. Domethënë që të vdesësh me letra, të ecësh gjallë. Më kanë ndodhur kom, domethënë në rrugë. Edhe janë kujtuar mas 2 vitesh. Ti do të ndjekim mbrapa. Janë kujtuar mas 2 vitesh. Jo, ndjekin mbrapa. Nuk e di si do ndjekin dikush që është regjistruar, s'kan çan ndjekin më. Jo, ndjeka nuk është ligje vazhdon. Momenti edhe megjithëse i është regjistruar, nuk presupozon që ti të shkarkosh gjithë legat atë më. Po gjithë gabim. Po gjithë, detyrimi ndjek shoqërinë, jo individin, jo ortakut. Ortaku mund të jetë 20, mund të jetë 30, po të mund të jenë aksioner. S'është nuk mundet ndjekësh ortakun ose të themelusin. Ky rast ka ndodhur. Ah, po personi fizik. Ky rast ka ndodhur ke personi fizik. Ke shoqëria po. Kjo ka ndodhur te një person fizik. Me të vesh. Me detyrim të vesh. Që janë gjëra që ndodhin. Që jemi këtu. Dhe kjo vjen nga kërkesa e administratës së morë. Ose momenti që ndodhen, nuk do të thonë kaq shumë kërkesa sa janë. Thuash janë 15.000 kërkesa në vit për vetëm për pezullimin. Për pezullimin ka rol aktiv edhe përfshihet direkt edhe në merit që QKB-ja. Kurse për pjesën tjetër, pra për regjistrimet edhe për likuidimet, domethënë se gjitha QKB-ja nuk bën asgjë tjetër vetëm se bën kancelerin ose bën sekretarin. Gjithë pjesën tjetër analizën e merit të situatës e bën tatimet. Kështu që aty janë kapacitetet tatimore
apo shpërndarje punës. Edhe zullimi kërkon një tashmë po edhe nga tatimet, po. Patjetër, tashmë edhe nga tatimet. Edhe nga tatimet edhe nga bashkia, si vjen edhe nga bashkia me të vetëm Tirana, po vetëm Tirana e bën që është bërë kaq e zellshme kjo punë se bashkia është bërë pengesë për pezullimin e aktiviteteve, tash edhe nëse bashki që shumë biznese e kanë çik të vështirë sepse nuk janë shumë të me detyrim bashkinë korrë. Tirana në fakt ka avancuar sa i takon, domethënë kësaj pjesës online është më kollaj domethënë për të ta dhënë faturën me paguajt paktën. Ta japin shumë kollaj. Le të ndryshojmë pak për të shkuar në një pikë tjetër faktikisht edhe pak minuta kemi nga pjesa e dytë. Pano, kemi një paralajmërim nga qeveria për ndryshim fiskal brenda qershorit, ku pritet prek pagat e larta, do të trajtohen me tre fasha duke ulur tatim fitimin për këto paga. Çfarë efekti pret? Këtu është, më thënë, po, ne jemi një vend që kemi 30 vjetë tranzicion. Po. Pra, jemi një vend që nuk kemi gjetur akoma, pra nuk ka filluar akoma që t'i afrohemi standardit të mirëqenies, standardit të kapitalizmit, standardit të demokracisë së vendeve të zhvilluar. Po. Sistemet e komplikuara, pra, dhe qeveria që shkon dhe komplikon sistemin, se këtu e kam, do të komplikoj akoma dhe më tepër sistemin fiskal. Vëndës si puna jonë, që janë kërthi, temi në pikpamjet historisë, me demokracinë dhe kulturën kapitaliste, ka nevojë për sisteme të thjeshta. Po, mimë, jo, supozojmë se është një komplikim i mirë menduar. Po, mimë, se këtë do të them të shti. Nga një herë në ndodhë në për studio, që them, në vëndu, i bëjmë pytje vetës, ore, mos po themi të njëta gjëra, mos po imshojmë shumë kësaj pjesës, e cila është pjesa që i kemi mësu shumë. Fakti që tu ka instabilitet, ose këtu kështu ndryshimet fiskali janë lunatike, po mos po e të projnë, them një herë dhe me këte fjallorin që janë lunatike, po si ta të vjetë... Si ta quash, më lo, si qa jemi dhe i veku, ne në janarë... Në janarë kaluam bugjetin. Mje bugjetin, po më natuam ligjin për tatimet tavë, mas 30 vjetës, po më i diskutuar kështë 3 vjetë që diskutoj me grupe interesit. Dhe pa kaluar 6 muaj, ti shkom prek një nga, po themi një nga kolonat e ati ligji, që me qira fjala në qofë se... Po se kuptohet me ja kishin fut kotë, kam bështu. Po gjëma, nuk është problem. Problemi është sepse nuk ka një... Pra, të kuptohet një gjë. Rama vetë si person, si individ, se unë të e njësë analizën time. Nuk e ka qef ekonominë. Pra, ne e dim të gjithi nuk e ka. Po se ka qef, nuk e ka qef. Nuk e do ekonominë. A ishtë artist, nuk e di se qëfarë në mëndin e ti, që karojnë në mëndin e ti. Është detyruar për shkak profilit që ka, për shkak pozicion që ka që të merë, dhe fakti që po merë tani duke që merë me stres. Aje do të bëj politik, do të shaj Berishën, do të bëj... Pra, kjo është dëshira ti. Fakti që duhet të merë, fakti që është i tilë, e të regonë atës si pa... Pra, nuk ka autoritetin e mjaftushëm për të vendosu. A pëse me ndonë që është Rama këtu, do në pëse me ndonë, që fëtë kërë ministrin për një... Një sekundë, ta mbaroj. Pra, për të vendosur një regjim që ta kuptoj aji dhe të ndjekim atë regjim. Berisha për shumë, edhe Berisha nuk ishte ka ekonomist. Pare. Por ama tha, ku që janë parimet e mija, duat taksë të thjeshta, e duat të thjesht taksën, pra ta kuptojnë të gjithë njerëzit. Ta kuptojnë edhe unë, ta kuptojnë edhe tjetëri dhe kameramane, që nuk ka shkollë, nuk ka shkollë ekonomike. Ta kuptojnë më qa lekë është paguar. Kjo është e para, dhe e dyta një barë sa me pranushme fiskale. Këtu janë dy parime, se kryeministri këtë vendosme, këtu dua këtë gjë. Kjo nuk e di se qa domë. Dhe kjo e gjitha thjesht të kaosit, se me asi kryeministri tjetër nuk do të kishe guxuar të preke dy herë brenda vitit të njëjtin ligj. Dy herë brenda vitit, në të njëjtin ligj. Se të kishe marrë të që qua shpije. Se dy herë, shprek shumë më tepër herë, ligji për tatimit tarë do të shprek shumë herë. Jo, më brenda këtij ligji, brenda këtij viti po preke dy herë. Po mund ta prekësh për një korrigjim termash, për një diskutim. Jo, strukturalisht prekja. Po strukturalisht është prekja si ta them edhe ja. Cila është paga e lartë sot në Shqipëri që mund ta konsiderojmë dhe çfarë efekti do të japë kjo prekje ligji? Pyetje me vend. Po. Pyetje me vend. Paga e lartë konsiderojnë tatimet për të bërë kontrolin e pasuris, pagën 100.000 lekë të reja, sepse edhe pak më pak se 100.000 lekë të reja në muaj, sepse pra 1 milion lekë sepse në 1.2 milion të reja në vit, ty të kalon, dhe më tonë të linë detyra dhe detyrimi për të deklaru pasurin. Do të thotë që këta i quan një pag të rëndësishme. Ndërkohë që ligji për të ardhër, tatimi të ardhër, konsideron pak të largë duke i dhënë një loj trajtimi tjetër fiskal, 170.000 lekë të reja. Sepse aty është kufiri ku nga 13% të ato është me 23% tashmë. Tani, kjo që ishtë sot është 170, para 3 muaj ishte 200,
Para një viti ishte 150, para 2 vjetë ishte 130 akoma. Në më thonë, nuk është se lëviz dhe një drejtim, ka një loj, po themi, ka një loj edhe natyrshmërie, ka një loj harmonizimi. Këtu, ashtu si kurse kufirit të vëshës. Pra këtu jemi, të më thonë, jemi ke çoroditja, kufirit të vëshës. Në më thonë, kuptoj që ka një qasje, po themi, nga një partije caktuar, nga një krye, nuk them kryeministë, po themi, nga një grupim politik, ka një qasje caktuar, unë kuptoj që janë duke rrit kufirin e të vëshës. Ose janë duke ulur. Këta e ulin dhe e ngrejnë, në më dhe në një kohë shumë shkurtër. Gjatë qeverisës vetë, njërë e kanë quar 2 milion, njërë e kanë quar 5 milion, pastaj 10 milion, oke? Dhe që sensi ka... Qëfar pasoj është sjellë kjo për biznesin, do t'i zepishta? Ja, nuk ka pasoj për biznesin. Për qytetarin? Ja, nuk e për qytetarin. Kjo është letësi vetëm për punojësit me pagat larta. Kjo që do ndodhi? Në fjallë, ato që kanë paguar, ato që kanë pas të rogën të lartë, do të marrin akoma, do të kenë benefite, do të kenë përfitime nga kjo, se do të paguaj më pak të tim. Kjo është përfitimi. Njerëzit e thjesht, punëtorët e thjesht, punëtorët me pagë mesatare, nuk do të kenë asnjë lloj përfitimi. Kjo nuk prek asnjë nga këto shtresa. Shtresa që do përfitoj, do jetë vetëm shtresa me pagat e larta. Pagën kështu ka thënë në njoftimin që ka bërë Ministri Financave. Edhe me gjitha mbetet për të parë deri në prill se çfarë do ndodhë si pas tyre, si do tjetë rritja e pagave që ato kanë organizimi ri i pagave që kanë thonë ato, dhe pas e ligji ri që do dalim deri në fund qeshorit që do prejke. Ligji do prejke edhe tatimin, do prejke edhe tatimin për të profesionet e lira. Nësa kuptova unë është një fash, do kalen mos gaboj. Ka përpërgjithë me këto lajme, do prek edhe profesionet e lira, nuk e di këtë. Normalisht do të prek edhe profesionet e lira, ose ka një momenti i dy klientëve. Jo, është momenti i trajtimit me si pagë i dy klientëve. Më kupton, pra ligji e ke pranuar. E kam pranuar. Dhe ajo do të kam përshtypjen tani se nuk e di se spekulime janë ose bësak. Po jo, do të gjësa ndryshon se ai ligji i vetëpunësuarve mbi këtë bazë, është bazën e pagës, ndryshon paga, ndryshon edhe ai patjetër. Tani problemi është këtu jo vetëm që biznesit i merren mend vëlla, pra këtu biznesi është gjithkohon duke ecur në një nëpërmale ruse, sepse taksat, njëherë ulen, njëherë ngrihen, njëherë rrinë në vend, pastaj ulen prapë, pastaj ngrihen prapë. Dhe kjo është, nuk ka gjë më të dëmshme për një biznes, apo për një vend, për tërheqen që ai vend do t'i bëjë investitorëve, se sa të kesh një sistem fiskal, që ndryshon çdo vit nga njëherë, dyherë dhe treherë në vit. Kush janë arsyet, për mua? Kush mund të jenë arsyet? Ky është. Se ne këtu jemi edhe për nga pikpamja sociopolitike. Nga pikpamja sociopolitike, drejtimi ekonomik i një vendi kërkon një njeri që është i qartë, jo më i miri. Tashmë këtë pikë jam me vërtet shumë kurioz me kuptuar, që i shtynë më burë? Sepse duke mos qenë i qartë ai, çdo propozim që i vete, ai thot po. Më kuptom, sepse nuk ka një idet vete. Çdo propozim, ai thot do ta rrisim të vëshën, do të sajtë të qenë, 5. Qoje, do e qojmë 10, po qoje 10, po ta ulim 7, po mirë po ule 7, bëj 14, 14. Pra, nuk është njëri që ka dy koncepte bazë në mëndi, se nuk duhet të jetë ekonomist, jo farë, arroja ekonomist. Duhet njëri që tjetë i qartë, pra dua qytetarit këtë... Kush ja qonë, më burë? Kush ja qonë? Ministria, ekspertët. Të gjitha ata që bëjnë gjithë ligjet, që ndryshojnë ligjet, ekspertët e ndaj menin një herë, se ne kemi pas, domethënë zoti Ahmetaj nuk e di sa kohë ishte goxha. Po. Po gjatë kohës aty lëviste, domethënë. Kam përshtypjen se i kënojnë disa kumëria, domethënë flasin disa duar aty. Fakti që janë disa, dhe ky nuk ndan dot mendjen, pra kush ka të drejtë? Sepse lideri prandaj është lider. E ndan olla, këtu dua unë. Unë dua taksa të larta. Po qenë mbi qeni, taksa të larta këtu të pagoni lekë. Ja, duhet tjetër, duhet të ketë një shpjegim tjetër për na rreshket. Kam përshtypjen. Jo, nuk ka asnjë shpjegim. Ore, kur ndodh një herë, është një anomali të cilën ti vëmend. Po ndodh ka 10 vjet më shumë. Duhet të ketë diçka tjetër me siguri. Ka 10 vjet më që ndodh. Ça i bëri atij? Do ta lëm për një emision tjetër. Zoti Sulejmani ishte kënaqësi që kisha. Faleminderit. Pa nuk kënaqësi. Zoti Zepishta kënaqësi që kisha në studio. Zonja dhe zotrin, kishte gjithçka kishin përgatitur për këtë hapësirë më të në ekonomi. Unë ju falenderoj për vëmendjen bashkë. Mirupafshim.